Rime de din iar marți ora. Și o lava ne ce ne ban? Gzuar. Să ta ne ai du tjetër hina kështu se... Po, po, ja, veç edhe që to peqisëm se... Allah i la shok e po të Gabrielin, o. Ha? Qaj kur njetë, mu direkt blok ma ka bugarant. Ka zetë ku mba i gorë, ty se djoli mirë është taj ty. Ty i gotë që më shpak, ty. Ajde, besër na i gorë, po bujna këtu se si na i me pleshnu, ty. O, Gabriel Zeza. E dumla, dumla, da. Edhe knulla më për të. Qa për dana i ma shumë? E respektuva. Në gjalli që kës halës, po? E banëm një video me qëtë kong, i kishtë dhejës. A e bujna lënë të një kong kështë privat që thaj, e bujna? Një video të një video në dhe qësëm. A u bu? Fëllën. Qëto, a dumla, dumla, da? E mësojna të kërë dhe na? A, ne. A e din të ja? A e bujna veç, a u bu? Bu. Gëmë, një të video se bënë të, një të video se bëjone. Edhe, edhe postojna, a u bu? Da, dumla, dumla, da, dumla, dumla. Veç, mund këtë në mësu të ikësë në sante. Që mu, ka, ka kamerit, shkrejt. Ha? Ai, mëtër, mëtër. O, mëtër, mëtër, a. Ai, të bujna, nërë. Pa e bu, së ljo. Hello. Njerëz, që kjo është loja fundit me malësurën, kina keshe, i na knoqë, bëllë, që të mujshë me mi bu, veç që shtë, jo gifta, veç e kronjë, po kam qef, me mu bu 200 mijë shtë nërë. Jo, shke me angra në bëgjera, ti të falti. Dhe fati, ku që e kësha hongër edhe në një? A ke hongër të hamburger të fati? Po, bre, vala. Vala, shumë një të bajnë. Vala, bre, i marën. Vala, bre, zdiq. Unë nuk dija zveqysh. Me që ekstrem i bëndë, mi sërëzysh, po të tham. Edhe në kësha hongër një. Unë e një, 2-3 vjetë i kam qucë atje të hongër hamburgera. Me qka ti hanë malësure? Hamburgerat pa i gore, po të dhe. Pa i gore, po të dhe. Po në së pe marë për të kesh, po që ju të buj? Po ju, po ju, se të qërë dhe që... Par hamburgira i marë. Une e marë, për e mëndek, une i thamë atina, një hamburger pa djek edhe farfarunë. A, që, edhe shijën e njëtë, posh, që i thjam djekës. Po, vëla. Edhe farfarunë atë i kotë mira, e vërtej thështë. Nësë është fosë sajde. Hesë dhe kaput. Qa dhe me thonë? Qa i bjen? Qysh? Qësa unë e në bjen? Pa që bu mirë? Lekre, se sëmë për thonë. Posh, zët, ajë thuje bre qa pjozit të. O ti edhe mus me dit me thonë ti e thuj sheshën. Thuje. Hesë... Që të mo? I shgehen kaput. I shgehen kaput? Po, ish. Kushta ka shkru më rashtë? E qaj bjen? Allah ma sërë kjo laf jerona. Prime qaj bjen? Që shtrëngur një shtami. Që shi bërë një gjëmë, jo me se s'ka shodhë. I bjen, unë e kaput, kaput, adi qaj bjen? Hë. A i ma s'fori s'po dika gjermanisht për veti hesë. Hesë s'po dika. Se aj që edhe në gjermanishtën, aj nuk kreshkun, i shbin kaput. A i vesh pas të pun veshtë. Zemë, falim dirë. E qaj bjen? I shbin kaput, jam i këpot, jam i këpot, jam i lëdhë. A, du bis mjude. Ja, Allah. Du bis mjude. Qa pa të të ashti? Ishta da dishta da dishta, vesh bënja, ishta da dishta da dishta. Jo, unë e pëtëm, ajtë të në ta, ish bin mjude. Po bravo, ish bin mjude. Pëdë. Pëdë, që e qika, e talentume. Vesa, respekt ma mjës. Që më so mire fu qika, o të jo edhe anglisht në kam e të mësu. Ish femish e dish. E, malësure. E, bia me kilkes.
Kjo s'është, kjo kur djetë nuk jeton këtu.